Atje ku na kanë zonë i kanë mytë 18 burra. Këtu i kemi lonë vllaznit, babën, axhallarët, krejt. Kur jemi kthy s'e kemi gjetë kërkon. Kur kemi ardhë trishtun, ish bo këtu gjak u kon. I kemi gjetë eshtnat, njerëzit e vdekun qëtu në oborr. Anej dy djemtë e axhës i kemi gjetë vdekun. Gjithçka kemi pa. U kon krim. Na kanë ardhë policia serbe kanë hi, na kanë maltretu, na kanë përzonë pi shpijës, i kanë zonë burrët këtu. Na kemi ik me fëmijë me gra në mal dhe atje na kanë zonë. Atje ku na kanë zonë i kanë mytë 18 burra. Pi atje na kanë përzonë, na kanë plagos gjysën e njerëzve kush jemi kon aty, e vdekun e na kanë përzonë, na kanë çu tjetrin në fshat në Gafc. Pi atyshit edhe atje na kanë gjujt me aeroplan. Kemi nejt një javë aty. Kanë hi tri herë aty, na kanë bastis, na kanë bo gjithçka. Na kanë marrë me pare, me ari, me gjithçka. Kur u bo me aeroplan na kanë gjujt, me datën 20 e jo, 26, po s'pe di tash datën e saktë aty, mas një jave, po qështu, të kon një javë kemi nejt aty, edhe na kanë gjujt me aeroplan, kur na gjujtën aty mo ka pas viktima, ka pas masakro, kanë shumë e madhe. Këtu i kemi lonë vllaznit, babën, axhallarët, krejt. Kur jemi kthy s'e kemi gjetë kërkon. I kanë djeg, i kanë masakru, i kanë bo. Qysh i keni përjetu ju këto momente? Kemi përjetu mo ma keq s'ka. Qysh me përjetu? Kur kemi ardhë trishtun, ish bo këtu gjak u kon. Ajo shpia e nejna që kemi, kanë vra aty, kanë bo masakër mrenda në shpi. I kemi gjetë eshtnat, njerëzit e vdekun qëtu në oborr. Anej dy djemtë e axhës i kemi gjetë vdekun. Gjithçka kemi pa. E vështirë ka qenë ma shumë se jo pak, se veç me babën e me nonën jem kon. Kërkush tjetër s'u kon. Fëmijën e vllaznive kemi pas, ata i kemi lënë një herë në qytet në Prizren derisa kemi ardhur me pastru se këtu u kon që kanë bo krime, krejt gjak u kon vendi, ujna, sene, bari, kufoma, era, vikera, djegne që i kanë djeg njerëzit, i kanë bo ma keq s'ka. Kemi përjetu tmerr. U kon, qysh me thonë, nuk ka rrëzu dielli këtu. S'ka pas. Vet edhe në qatë kohë, bone mend në qershor jemi kthy, kaftorët i kemi shti nëpër shpije që u kon qaq kohë e vështirë, e keqe. Babën e kom pas njonën, ata kanë përjetu mo, katastrofë. Janë smu krejt, krejt smut janë konë. S'di me përshkru. As nuk ka laps, as nuk ka fletore që shkruhet kjo histori. Është shumë e vështirë. Fëmijën e vogël kemi pas 10 fëmijë. Tash janë rrit, po na dim që kemi përjetu. Keq që konë shumë. Vllaznit masandaj kemi gjetë 2006-ën, i kemi vorros. Vllavin e vogël e kemi gjetë me njëherë, se ajo konë ushtar i UÇK-s. E kemi gjetë që atje në mal, që i kanë thonë ati malit, s'pe di Bilbylëv, një mali Bilbylëv i thojshin, po, e kanë vra atje. E vllaznit tjerët i kanë djeg, i kanë masakru. Derisa u bo analiza e ADN-s. Tani 2006 e kemi vorros. Po si kemi vorros vllaznit e baba më ka dek, masandaj. Po, e kemi djalin e axhës, dy djemtë e axhës i kemi. Dhe një kushëri. Dhe na kanë hup shpresët krejt, na kanë thonë që s'ka ma, nuk gjinën. Këta patologë që kanë bo analize që bojshin e kanë marrë ata pluhnin e që e kanë bo që e ndjegë, të karbonizun janë konë krejt. Dhe na kanë tha, na pi neve nuk kini mo. Na shpresojmë gjithë, po s'ka, 26 vjetë po bon. Është e vështirë, po për që ato tash edhe po duhet më përgatit për këto ditë me pas darsëm edhe po të merë. Qa me thonë? Edhe s'po dim me fol, s'po dim me spjegu. Të shumë e zorshme është. Tash e kemi edhe një vlla qëto, me qëto vim, na jemi tri motra, që të rrim, e qelim qëto dyert e shtëpisë pak sa për më fresku. Edhe vim shkojmë atje, bojmë muhabet me vorrezë se s'ka kush me na fol tjetër kush. Edhe ata s'po folin, po. Kur po vinë njerëzit pak më na dhon pak forcë.